Vrasësi i dyshuari 25-vjeçari Giuliano Bullari në Babicë të Vlorës është vendosur në pranga ditën e sotme në zonën e Bllokut në Tiranë. Gjatë arrestimit të 39-vjeçarit, i cili është identifikuar si Bledar Selmanaj, ati ju gjet një armë zjarri tip pistolet. Uniformat blu raportojnë se krimi ndodhi për motive të dobta dhe autori me viktimën kishin njohje më përpara. Gjatë kontrollit në banesën e Bledar Selmanajt në lagjen 15 tetori në Vlorë, policia gjeti të groposur në oborr pistoletën me 9 fishek, me të cilën dyshohet se është kryer vrasja. Gjithashtu janë gjetur edhe disa veshje që mendohet se janë përdorur nga autori gjatë ekzekutimit të 25-vjeçarit. Burime për gazetën Panorama bëjnë të ditur se identifikimi i Bledar Selmanajt është bërë gjatë kontrollit të kamerave të sigurisë në Vlorë dhe ato në afërsi të vendit ku u gjet viktima. Në pamjet e kamerave të sigurisë, autori dyshuar dhe viktima janë parë duke udhëtuar në të njëjtin automjet së bashku. Në momentin e parë, autori nuk ka pranuar vrasjen duke deklaruar që kanë udhëtuar së bashku, por arma e gjetur e groposur në oborrin e banesës së tij e implikon direkt në krim. Mësohet se ditën e ekzekutimit të 25-vjeçarit ky i fundit dhe Bledar Selmanaj kanë udhëtuar nga Tirana drejt Vlorës. Nuk dihen ende shkaqet e vrasjes, por pistat ku po hetohet janë përplasjet për çështje droge dhe një shumë lekësh që viktima i kishte borxh autorit. 39-vjeçari Selmanaj mësohet se 9 vite më parë është arrestuar nga uniformat blu i akuzuar si grabitë serial në qytete të ndryshme të vendit. Ai grabiste banesa dhe më pas sendet e vjedhura i shiste në dyqane të ndryshme. Giuliano Bullari u ekzekutua pas ditën e së premtes, ndërsa trupi i tij i pajetu gjet brenda makinës mëngjesin e së shtunës nga një kalimtar i rastit. Viktima është qelluar me 3 plumba nga ana e pasagjerit dhe 2 prej tyre e kanë prekur në pjesën e kokës.